Produktet ushqimore janë të shumta në vendin tonë, kemi nga ato të cilat janë prodhim i vendit tonë, por janë edhe të ardhura nga vende të tjera. Dhe sot do të flasim për amaranthin. Çfarë është amaranthi? Cilat janë vetit ushqyese të tij? Për këto dhe të tjera, un kam pranë vetes profesor doktor Abdyl Sinani. Profesor, faleminderit që jeni sot me ne. Si gjithmonë, neve po ecim dhe po shpjegojmë në televizor ushqimet e reja dhe si ndikojnë ato në organizmin e njeriut. Amarandi, që është një bimë e re, që në Shqipëri nuk është prodhuar asnjëherë, dhe ne do ta shpjegojmë sot pse duhet ta përdorim dhe si duhet ta përdorim. Profesor, çfarë është bima amaranthi? Amarandi është një bimë që quhet pseudodrith. Por nuk është drith, por është pseudodrith. Quhet pseudodrith se ka shumë tregus që ka gruri vet. Për shumë ai ka proteinat, ka sidomos karbohidratet, ka vitaminat, ka dhe energjin që dhe ashtu mirë, po ndryshe nga të tjerët, që është ndryshe që i jep një përparësi shumë madhe, ai nuk ka gluten. Nuk ka as gliatinën, as glutenin. Buka që ka gluten, për ata që janë nga sëmundja golak, ato nuk e përdorin dot bukën e grurit, sepse i ngjitet në zorë dhe e sëmund shumë për ata që ka këtë sëmundje, ose që janë të padëshëruar për punën e glutenit. Kështu ky amarandi nuk e ka këtë. Dhe më ka bërë të mund, do bëj të mundur me ato që kemi parë deri tani, që këtë ta përdorim edhe për prodhimin e bukës pa gluten. Amarandi është një, sidomos Meksika e kam përdorur shumë, e prodhon. Dhe kote e fundit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë prodhuar edhe 70.000 tonë ka prodhuar amarant. Dhe kjo ka dhënë rezultate të mrekullueshme, sidomos në vlerat ushqimore që ka. Se dhe në themi ka vlera ushqimore, po kalori ka një, po të krasosh me grurin, ka 300 për 100 gram, ka 371 kilokalori. Ka vitaminat të gjitha llojet, është përthoj se një ushqim i plot. Për kur themi i plot, do me thënë ka aminacidet të pas dhënësushu, që nuk i prodhon organizmi. Si lizina, tiomina, proteinat, të tira që organizmi nuk i prodhon. Atëherë i mirë të gatshme, se do mos nga prodhimit e mishit, që i kanë qumshi, mishi, që i kanë këto. Mirë, po këto kanë dhe kolesterolin. Kanë dhe nëse këtu s'ka kolesterol. Pra, amarandi i jep një mrekulli në ushqimin e njeriut. Dhe përdore tashi si përmisus ushqyës. Profesor, si bëhet kultivimi i amarantit dhe si konsumuhet amarante? Amaranti është një bimë që rritet rreth 1 deri 2 metra e gjatë, e lartë. Është një shumë e bukur, bile ka dhe një ashtu. Amaranti ka eruan bukurinë e vetë për një kohë të gjatë, ndryshe nga trëndafili, që fiket për të trem vetëm një herë. Nësa i vazhdon dhe zbukurohet gjithmonë, ka të gjitha llojet e ngjyrave. Dhe aty bën dhe këto kokrat. Këto kokrat që janë si kokra të rumbulla këta, që kanë këto të thamnene për bërësit, këto shkonden në fund fare, pra mbillet që në mojnë prill, deri në sami ngrisat. E shkond dhe e mbledh. Dhe këto e përdor pasaj për gjithë në industrinë ushqimore. E përdor si përmirësues, e përdor edhe si mëmvete. Amarandi për shkakun mund ta përdorësh mëmvete duke e zier një gjysmë filxhani me amarant dhe një filxhani gjysmë me ujë të zier dhe bëhet një supë e shkëlqyer në përzierje të tyre. Pra, i ka veti të tilla që jo vetëm që ka shije të mirë, por ka plotësues të shumë, për thëmër ai ka kalcium si për osteoporozën. Ka kalium, ka zinc që është për trurin, ka disa tregus që është e domosdoshme që dhe neve duhet ta kultivojmë dhe ta përdorim. Ai mund të shitet në supermarket, mund të ketë aty tani në supermarket dhe duhet ta blejmë për ta përdorur në këtë mënyrë. Cilat janë përbërjet kimike dhe përparësitë që ka ky dritë? Ky ka përbërës të tillë. Ka karbohidrate deri në 65%. Gruri ka 75%. Pra ka më shumë energji të përtit. Ky ka proteinat të larta shumë. Ka vesh tyre, ka përbërës mikroelement që janë të domosdoshëm për t'i marë. Ka proteinat të tila
se proteinat janë përbërësi kryesor që bëjmë trupin e njeriu, tullat që bëjmë. Po mirë po, që të bëjmë të tulla, brat që të bëjmë, tamam organizmi njeriu që të jetë në rregull, duhet të ketë edhe këta aminacida që tamë ne të pasundsushme. Që pasundsush do të thotë që nuk i prodhon dot organizmi, po i do të gatshme, edhe këto e japin. Kjo i ka. Ka kalcium, natrium, gjithë elementet janë të domozoshme për organizmin e njeriu. Ka gjithmonë përmbajtja e lagështisë e ujit, e tij është rreth 15% dhe 17%. Dhe pjesa tjetër është karbohidrate, është përbërësit e tjerë që thamë neve që janë të domozoshëm për... Dhe zakonisht, me që neve jemi kundër asaj, ose ata që nuk e përdorin do të ngrurin, janë sëmur nga kolapu, që nuk e pranojnë glutenin. Ky është nga më të mirët, sepse nuk ka gluten. Dhe duke mos pasur gluten, e bën këtë që përzorët, të eci shumë mirë në asimilim. Ka edhe një gjithë tjetër të mirë, ka pengon asimilimin e kolesterolit në sasi të madhe, dhe sidomos për diabetikët. Një prap, duke, jo vetëm kaq, po për kolesterolit dhe diabetikët, sepse kjo ka fibra shumë. Mi po fibrat, për organizme e njeriut, janë një kur janë sasi deri 9 gram, jo të kalojnë mbi të, ato bëjnë një peristatikun, litin peristatikun e zorve. Do me thënë zdo të peristatikun. Janë si furçe që pastrojnë zorët, sepse nuk tretet kollaj ajo fibra, duke mos u tretur, atëherë zorët luftojnë dhe e pastrojnë. Mirë po, ndihmojnë këtu edhe për diabetin, e zvoglojnë. Por ka dhe një interes shumë të madh për ta përdorur këtë armë, sepse duke pasur këtë fibra, ajo në zorën e trash, me që nuk tretet, tretet me shumë zorë, aty bëhet prapë në veprimin e glikogenit e djegë. Dhe jep gaz karbonik, ujë dhe nxehtësi. Dhe kjo i bën që bën një përmirësim të madh të shëndetit, sidomos ata që vujnë nga prostata. Për çfarë mund ta përdorim më së shumti amaranthin? Për suprat, për ëmbëlsirat? Ky veç të tjerave ka një përparësi të madhe, sidomos në karamelet, alergjia, që thon për qejf, për ashtu. Sepse ata vjellëzullinin të ngrirjes, që të bet karamele, bet se fort, ai e ka shumë nga dashëm të. Dhe jep vetë asaj dhe jep një shije në fund fare dhe shije në arës. Dhe është përdoret pra në karamele, në mëzira, përdoret në prodhimin e bukës që ose do prodhojmë, dhe sidomos në supra të ndryshme futet në gjitha anë. Pra, po tashi nuk do varë kështu të përdoret pa kriter, pa kontrol. Po tek fëmijët, është i rekomandueshëm të përdoret? Po derisa është pseudodrit, pra derisa është pseudodrit, karbohidrate ka dhe këto mineralet e domosdoshme përdoret, nuk ka asnjë problem. Por do të jetë brenda rregullave. Se ne themi e pasi e korëm dhe e mblodhëm, këtu kujdesi i madh është për ta ruajtur. Se këtu është të përdoret për fëmijët apo jo. Ai mund të ruajë në lagështinë 14% 4 muaj. Në qoftë se lagështia e këtij është korëm me lagështi më të lartë, pra me 15, 18, 20%, atëherë ka frymarrje intensive. Gjatë frymarrjes intensive kjo prish ose jep gaz karbonik dhe shkatëron dhe edhe ujë. Dhe prandaj në qoftë se bëhet brenda rregullave. Kur nuk ke kushte për ta ruajtur në 4 muaj, atëherë ta futesh në frigorifer të mëdhenj, që ruhet djathtë deri në 4 gradë Celsius. Dhe këtë ja shton për 8 muaj pastaj. Por gjithmonë në qoftë se e përdorim brenda këtyre rregullave, nuk ka dëm për organizëm. Na përmendët pak më lartë që ky produkt nuk ka kolesterol dhe ka proteina me vlerat e larta ushqyese. Përse ndodh kjo? Nga vetë asimilimi i organizmit të kësaj bime që prodhohet. Ajo shfrytëzon rrezet e diellit në mënyrë të tillë që bëhet sinteza dhe fotosinteza të tilla që japin këto lloj prodhimesh. Dhe prandaj e kanë kapur që para 8000 vjetësh e kanë përdorur këtë. Dhe duke qenë e tillë, ai bën për organizmin, plotëson nevojat e domosdoshme të për organizmin që i nevojitet. Sidomos ta veganët që nuk kanë mish, kjo plotëson shumë me këta aminacidet pasundësush. Pra është një ushqim që i plotëson nevojat tamam, u themi kolesterol. Kolesteroli është nga yndyrat që është domosdoshme për organizmin, por brenda normave të caktuara. Ky ka pak dhe ka aq sa duhet për organizmin. Se po ta është mish me nisin e kuq të emine dhe këto, i ka kolesterol të lartë, atëherë në organizme njërë kalon me 200 mg për kilogram. Kurse kjo e regulon këtë.
rregullon edhe të mbrimet fibrave që ka. Domethënë duke pasur fibra, i ngadalson asimilimin e kolesterolit. Dhe sidomos për diabetikët, i ngadalson. Pra, këtu insulina për diabetikët vepron më lehtë për ta çuar për mos ta çuar komplet, ta çojmë gjatë për mos ta kalë yndyrën në mëlçi. Pra, ka disa veprime të tia që tani ne po i futemi një studimi të plot të ti, sepse e shprehur të parë që përplasim për këtë punë. Profesor, kur bëhet mbjellja dhe korja e këtij produkti? Ai do gjithmonë një para se të vi fillojnë ngricat. Të mbahet fort, të ruhet dhe pas i fillojnë ngricat, ai duhet fler, domethënë duhet ta mbajmë. Pastaj e mbjellim kur këto në shkurt mars, prill e mbjellim dhe deri në shtator, tetor. Mirë po, shkundja këtyre bëhet me duke tundur. Do me thënë, pas i e ke mjell, pas rrëth dy javësh, del pema, degëzohet dhe del një gjithë shumë e bukur. Me lullet bukurat të tila, bile ka një gjithë dhe të mirë tjetër, veç kokrave, edhe karceli, dhe këtë disa gjera të tjetë të tit, hajnë se kanë vitamin C shumë të lartë. Vitamina acidin askorbik, që është domosdoshmë, sidomos për gjithë procesin, gjithë organizmin e njerëzit. Pra, pasi dal koret, detyrimisht do futet, do të marrë në atë moment që lakshtia mos kaloj 14-15% në kohër. Kur themi në 15%, domethënë nga 100 kg, 6-15 kg të janë ujë, disa tjetër themi 65 kg karbohidrate, edhe proteinat e mëra. Pra, kur arrin kjo pjekuri që e ngrënë në përmjet analizave kimike, teknologu pësune të cakton si do të arruaj. Do të afut direkt për të apërpunuar, apo do të alert të sazhënohet. Detyrimisht, aji fillimisht do të sazhënohet. Sazhënimi i vazhdo një dhe dy muaj. Disa rase edhe tre muaj. Do me thënë, e lë në magazin, në temperaturën 20 grad, aty aji pasaj përmison vetit e tit cilësore, proteinat, aminacidit e këto, pasaj teknologu cakton kur do të filloj të abluaj. E bluon dhe do të përdor për supë, do të përdor për përzirjet për gjellë të ndryshme, për emërsirat, që është shumë i mirë për emërsirat, sepse ka peshullin e ka shumë nga daltë, edhe për këto ushqimet e tjera. Si bëhet magazinimi i këti produkti? Në magazinat të hynë komplet në atë të drithrave. Pra, një magazin të madhe, detyrimisht do kemi ventilim pasiv ose aktiv. Në përmjet dritareve, regulojmë që temperatura në sasin që kemi ne, nuk duhet kaloj më shumë se 22-23 grad, 23 grad. Pra, teknologu kontrolon që temperatura nuk kalon mbi këtë, sepse aty është frymarrja. Do të thotë çdo produkt aty në gjithë, në gruri, misi, gjitha marrin frymë edhe pasi i ke korur. Çdo të thotë marrin frymë, oksigjeni i godit dhe i zbërthen gaz karbonik, ujë dhe nxehtësi. Dhe këtë në qofë se ne ruajmë në magazin, dhe se kemi manipuluar, ose si kemi dhëm ajrin e domosdoshëm, të tëftohet, atër e aji nëzhet, sepse merë frym, jep gaz karbonik, ujë dhe nxehtësi, dhe këllon prishja, që që të saktohet, manipulimi i domosdoshëm i ti. Kjo është detyra kryesore të nëpërmjet aparateve të analizës, që bënë analizën e lagështisë, që ajo s'do të kaloj mbi 22-23, se në 26 gradë fillojnë të veprojnë fermentet që fillojnë e shkatërojnë pasaj. Pra këto do t'i ketë kujdes teknologu, për ndaj ishtë kimi si teknologu për të punë. Profesor, për ta mbyllur, çfarë do t'i thoni të gjithë teleshikuesve në lidhje me përdorimin e këti produkte? Dhe isa ka gjithë të veti kaj të mira dhe është përdorur për gjithë në shekuj të tërë, tash duhet edhe ne ta fillojmë, sepse edhe plotësojmë sasi të drithrave, që themi, që jemi gjithmonë në kërkim edhe në mangët në të, por dhe përmisojmë ushim që është i ushqyeshëm, do thotë që i ka të gjitha brënda të mirat për organizmin e njeriu. Prandaj gjithë duhet ta përdorin, ta prodhojmë mirë dhe ta përdorin në bazë të kushteve sa më të mira teknologjike. Profesor, unë ju falenderoj që ishit sot me ne dhe na dha të gjitha informacionet. Edhe ju uroj sukses. Faleminderit.